bashkë qeverisën midis partijës demokratike dhe partijës socialiste. Ishte gjithë ka për pushtetin e djeramës. Me goni galë nisi jetimet, jo për ligjin, se ka rrug tjetër, ka rrug tjetër për të nisi jetimet. Rrug ligjore, si në Shqipëri edhe në shtetë bashkuarat ka kanale ligjore dhe këto kanale janë përkurie e tiransë, Ministrija Drejtsis, Ministrija Drejtsis, Shteteve të Bashkura. Nuk janë fluturim, thë. I nisi për logaritë për shtetit e diramës. Pa apunoj kush më shumë për për e diramës se sa në, në, në publik, se sa guvernatorja jurikim, A ka njëri që të dërë gjithë shka për pushtetin e ti publikisht para shqiptarve, se shqiptarë zhdi një gja për makë goni galë. Këto ishi dhe gjitha pasoja që i bërë i gjyqin të e futin në për një bashën, po publikisht. A ka njëri tjetër, ja u themu një, ta dini ta ditë gjdo gjdo shqiptarë. Në takimin që zhvilloj me ambasadorët e vendëve mikën Tiranë, për ti informuar ata për nën gratën time, në fund t'i thanë, zonjë këte bët për të limuaj diramen, për të shkatru opozitën dhe limuaj qeverin dhe ne nuk e pranojmë gjëtë tjilë. Kjo ishte vërteta. Duhë i me shdo kusht që opozita, ti ishte një stoli, një fasade e diramës. A nuk ishte kjo një fazet të mërshme, një fazet dytë, në rafshin politik midis me goni gal e veprimet me goni dhe tjurikim nuk ka si dalim. Dhe në dojë themi këto, sepse unë kuptoj shdo gjë damet të mdha që u bën parderit të maf, por ama ky vend i vogën u godit dhe ky në zemën e, e demokracisë, u godit opozita. Po pa opozit nuk ka demokraci. Pa opozit, ose ka diktatur ideologjike, ose ka diktatur teokratike, ose ka diktatur mafioze, krimi, droge, dhe ne të tilje sot. Nuk një kjo fazë. E dyta, se prapë e dyta nuk dha efektet e prishme. Demokratët u ngritën. U ngritën nuk prenuën asë gjithë pa vërtit. U ngritën në të drejtën e tyre për të brojt idealet, për cilë të ata kështë qëndruar, që në nëmë vjetën e gjërë sot. U ngritën për të brojt idealet, për cilë të ata kështë sakrifiko me shumë se kushtë do tjetër, burgjeve dhe kampëve të, të diktaturës orgjiste. Pastaj, duhe etapë e të rritë. e të o bura, tu marim logon dhe flamurin në mënyrë që këtë atë mosynë në zjedhje. Në mënyrë që të vazhdoj, si që ka 60 bashki sot, ti ke dhe me 14 maj 60 bashki në gjep. Po pse jo? A nuk e përgëzoj, a nuk e nëziti për zjedit lokale që të shkelte parime themelor diplomat më shtetës të verbër të Edi Rams për ne kishim një precedent më ishte mi ne kishim një precedent në vitin 2007 Edi Rams të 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 kur se si, në atë e e ti, a i kërkon me shdo kush që të vendosë e monizëm këtu për të sulmur, për unë se pranova kur atë, u shty dhe datë e zjedhjë, pas një motiv, bëndë e si njëri i, i, i shpërftyruur, në për zyra në për të tjerë, po zjedhjë e monizëm nuk do bëja dhe i qova i tha shiko, një vit e shty dhe dy vjet i shty dhe zgjedi moniste nuk bëhen në Shqipëri. Nuk jam unë për të rikëthy o monizmi. Përgjësia mbetet e jotja dhe e socialiste që nuk vjetë zgjedi, po zgjedi moniste nuk bëju. Nuk vendosë monizm. Dhe kjo, ju e dini u shtynë zjedjet, na të torin shkurt dhe në fund u detyruar se s'kish ku shkonte me tutje. Kurse ky spran i shtyu zgjedhjet presidenti, e hodhin gjyq, e hodhin gjykat kushtetuese për shkarkim. Sepse donte me çdo kusht të kapte gjithë pushtetin. Armik i pluralizmit, demon i pluralizmit. Në vend se të thosht e falimderit president që i shtyve zjedjet, edhe të kapin për zverku Lurzim Bashën, Jo, fa. Hyrë zjedhe, ama pati dhe bekime. Shqiptarët kanë memorje. Ata që bekuon, bekuon monizmi. Bekuon dhe e bërë nga interesa personale, nga parimet që ndanë vend një tyre. Sepse, nuk është vetëm një që paguon e tjera ma, nuk është vetëm një me goni galë, jo, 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 jo. Kjo ka shpërndarë dhe shpërndarë me duqka o të ti, shuma. Ky blen deklarata që në ime dhe vendime ndaj kundër opozizë ndaj Shqipërisë. Po kjo është i pashpresë, kjo është një kufome pakalur. E shofë që shdo ditë shtetet bashkura nuk i ndahem. Ju garantoj se dhe ne shdo ditë nuk i ndahemi. Edhe nuk do i ndahemi. Gjersat i apin vendin, vendin e merituar. Nuk ka qeverisi nuk ka demokraci, nuk ka sistem me këtë njëri, nuk ka vot lirë me këtë njëri. Ndaj dhe juftoj, të shumë fishoni për pjekje të tuja në të fushat elektorale. Gjdo orë që kalon, është një orë që për ju, shumë e që për ju dhe komunitetin të uj. Fitorja në të zjedje ka një rëndësi të jashtë zakonshme historike. Keni të gjithë potencialet për të fituar zgjedhjet. Kemi detyrë gjithashtu sigurisht që në emër të kësaj fitorie të mobilizojmë të gjithë fuqinë tonë për të nxjerrë nga skena një demon pushteti, që u garantoj ju, se në shpirtin e zi, nuk dalon, por është një klonim besnik, i tjatit ti gjelat, në pamjet par intelektual, në pamjet par skulptor, por që nuk ngoron të të firmoste, varjen në litart një intelektuali tjetër, të një poeti tjetër, që me poezit e ti, thosht, u thosht e shqiptarve të vërtetat me të mdha. U flishte për erën e Helsinkit, u flishte për drejtat e njeriu, u flishte për Kosovën. Këto ishin krimet e Havzinelës, për cilat e exekut, firmos të exekut, e varjen litar Krisaq Rama. Qëfar po bënë e dirama sot? E dirama përdor me gonigalin si vras me pak.